sa vërë ndëruar prindër dhe nxënës dashur, zonja zotrim, kjo është nota. Mirë se ardhët në festën madhështore të maturantëve tan të gjeneratës 11. Good evening, Excellencies Prime Minister Hashim Thaçi, honored ambassador of the Turkish Embassy, distinguished delegates, respected parents, dear students, ladies and gentlemen, this is the night. Thank you for being here tonight in the grand celebration of the graduation of the 11th ceremony. Çfarë note e bukur. Zoti Kryeministër, zonja ambasadore Ozan, ministri Buja, kryetari Buja, zëvendës kryeministri Kuqi, i nderuar president Zotri Sejdiu. Ceremonia e diplomimit sigurisht se është e veçantë, jo vetëm për kostumet festive, po për më tepër sepse shënon një avantazh në njohurit e të diplomuarve tanë. Hapi arshëm pas maturës, hap rrugën e përgjëtësive të reja, për të kryuar dhe ecur për para. Vitet këtu në Mehmet Akif College dhe son të diplomimi të diplomuarve tanë ju kanë dhënë vetë siguri për të ecur drejt së armës. Graduation ceremony is special not just because of the festive dresses, but it is an advantage for the knowledge of our graduates. The next step after the graduations open new responsibilities to move on in the next years. The years here and tonight the graduation of the students of Mehmet Akif College gives the graduates self-confidence to move on towards the future. Ata për cilët sonte jemi mbledhur këtu janë pas skene dhe një duar trokitje pas janë të e përcjell ceremoninë gjatë gjithë kohës. Those for whom we are gathered here tonight are in the backstage celebrating their victory. Sonte jemi duke festuar faktin që ju jeni ngritur me entuziazëm dhe përkushtim në mësimet dhe praktikat tuaja. Sot ne jemi duke festuar po ashtu përkushtimin dhe punën e vështirë të mësimdhënësve dhe përkushtimin e përkrahjen e prindërve dhe të afërmve tuaj që ishin krah jush në çdo moment. Tonight we are celebrating the hard work and the determination of the students, parents and the teachers, and everybody else's who was right behind us every single moment. Kjo është një ditë e veçantë, sepse festojmë shumë vite pune, angazhimi dhe përmbushje të detyrave. Nga jeta dhe praktika mësimore, të gjithë e dimë se rezultatet varen nga përgjigjet tuaja në pyetje. Çdo gjë është e mundur, derisa mos ta provojmë të pamundurën. This is a special day, because we celebrate many years of hard work, dedication, and accomplishments. From daily life, we know that the results come from our answers that we give to certain questions. Everything is possible, we say, unless you try to do the impossible. Zonja Zotri, e nisim me himnin e Kosovës për të vazhduar me himnin e Republikës së Turqisë. Ladies and gentlemen, we start with the National Kosovo Anthem and then we continue with the Turkish Anthem. Thank you. Thank you.
Ju faleminderit. Kapela është pjesë e ceremonisë, natyrisht duke respektuar gjithmonë dy himnat që porsa i dëgjuam, Republikës së Kosovës dhe Republikës së Turqisë. Në këtë moment për shënuar ndihemi shumë të lumtur dhe krenar. Është kjo ceremonia e maturës së Kolegjit Mehmet Akif dhe Shkollës Internacionale të Prishtinës, ndërsa nxënësit tanë edhe zyrtarisht do të diplomohen. Le të hapim këtë natë duke ftuar në skenë drejtorin e përgjithshëm të Qendrës Edukative Arsimore, zonja e zotrin, pran jush, zoti Mustafa Erdem. Today we feel happy and proud because the diplomas of Mehmet Akif College we received by 170 students. To announce the celebration opened, on stage we invite the General Director of the Gulistan Education Center, Mr. Mustafa Erdem. Kosova Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Haşim Taçi Bey. Nderuari Kryeministri I Republikës së Kosovës, Zotri Haşim Taçi. Sayın Bakanlar, Türkiye'den ve Kosova'dan gelen Sayın Milletvekilleri, Sayın Belediye Başkanları, değerli misafirler, kıymetli veliler ve sevgili öğrenciler. Të nderuar ministra, të nderuar misafir, deputet të ardhur nga Turqia dhe nga Kosova, të nderuar misafir dhe të dashur nxënës. Mehmet Akif Kolejlerinin 11. International School of Pristina okulumuzun 1. mezuniyet törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Mirse erdit në ceremonin e diplomimit të generatës së 11 të Kolejit Mehmet Akif dhe generatës së par të Kolejit Turk International School of Pristina. Davetimizi kabul edip geldiğiniz için hepinize canı gönülden teşekkür ederim. Dëshiroj që t'ju falenderoj përzemërsisht të gjithëve që keni pranuar ftesën tonë. Mehmet Akif Kolejlerinin kurulduğu 2000 yılından günümüze kadar okullarımızdan toplam 1284 öğrencimiz mezun oldu ve bu öğrencilerimiz başta Kosova olmak üzere Türkiye, Amerika, Avrupa'nın değişik şehirleri toplamda dünyanın 23 farklı ülkesinde eğitim ve öğretimlerine devam etmektedirler. Nga Kolegji Mehmet Akif, i cili është hapur në vitin 2000, deri me tani kanë diplomuar 1284 nxënës. Këta nxënës i vazhdojnë studimet e tyre në 23 shtete të ndryshme, duke përfshirë këtu edhe Kosovën, Turqinë dhe Amerikën. İnancımız odur ki bu yılda mezun olacak olan öğrencilerimiz yine dünyanın en iyi üniversitelerinde üniversite eğitimlerine devam edeceklerdir. Besojmë se edhe këta nxënës të cilët do të diplomojnë këtë vit, do të vazhdojnë studimet e tyre në universitetet më të mira të botës. Bizler inanıyoruz ki bir toplum için en değerli yatırım insana olan yatırımdır. Besojmë se investimi më i mirë që bëhet është investimi për njeriu. Gülistan Eğitim Kurumları olarak bizler de bize emanet edilen bu ülkenin çocuklarını millet, dil, din farkı gözetmeksizin çağdaş medeniyetin standartlarına uygun evrensel değerlere sahip sorumlu bireyler olarak yetiştirmeyi her zaman en önemli amacımız olarak bildik. Detyrë parsore e institucioneve arsimore Gülistan është që këta fëmijë të cilët na i keni sjell, të rrisim si individ të përgjithshëm, pa dallim gjuhe dhe feje, sipas standardeve bashkëore të civilizimit me vlera universale. Sahip olduğumuz tüm imkanlarla öğrencilerimize en iyi eğitim ve öğretim ortamı hazırlamaya her zaman gayret ettik. Bundan sonra da gayret edeceğiz. Brenda mundësive tona jemi munduar që çdo herë t'ju ofrojmë një mjedis sa më të mirë për edukim dhe arsimim këtyre nxënësve. Öğrencilerimizin kazanmış oldukları ulusal ve uluslararası başarılar bu amacımıza yakalamakta önemli bir mesafe kat ettiğimizin önemli göstergesidir. Birazdan da sadece bu yıl içerisinde dünyanın farklı ülkelerinde ödül kazanmış 24 öğrencimize ödül vereceğiz burada. Sukseset e nxënësve tanë që kanë treguar në garat kombëtare dhe ndërkombëtare është një tregues i qartë për suksesin tonë në këtë drejtim. Pak më vonë do t'ju shpërndajmë edhe medaljet e nxënësve të cilët i kanë fituar në garat të ndryshme kombëtare dhe ndërkombëtare. Bugün tüm mezun öğrencilerimiz heyecanlılar. Bizler de onların heyecanına ortak olmak için buradayız. Onların sevinci bizlerin sevinci, onların mutluluğu da her zaman bizlerin mutluluğu oldu. Sot të gjithë maturantët kanë shumë emocione. Edhe ne jemi këtu për t'i ndarë këto emocione të tyre. Gëzimi i tyre është gëzimi ynë,
lumturiyatüre os lumturiyayon. Bizlere güvenip en değerli varlıkları olan çocuklarını bizlere emanet eden tüm velilerimize ben teşekkür etmek isterim. Her zaman onların güvenlerine layık olmaya çalıştık. Bundan sonra da tüm gücümüzle layık olmaya çalışacağız. İpalindiroy tıcıt prindirit çıkan pasur besim ve ikansil atamatıv levşmit pırna tena pır prafımit etüre. Ede tani etutya dotmundovumit boyun maksimumin ton pırktan zanız. Bugün mezun olacak olan öğrencilerimizden öğretmenleri olarak son ve bir tek isteğimiz var. Ne simsimdanız kırkoyun vetim necin gamaturantı tıtılı dot diplomoyun sonte. Dünyanın ya da Kosova'nın en iyi üniversitelerine gitsinler, üniversite eğitimlerine devam etsinler. Fakat üniversite eğitimlerini bitirdiklerinde mutlaka ama mutlaka Kosova'ya dönüp öğrendikleri eğitim ve tecrübeleri burada hayata geçirsinler. Letë studiojnë në universitetet më të mira, si në Kosovë, ashtu edhe jashtë Kosovës. Mirë po, kur t'i përfundojnë studimet e tyre, letë kthehen këtu në vendin e tyre, në ADE, dhe letë kontribuojnë për vendin e tyre. Ve Kosova'yı sosyal ve ekonomik olarak daha güzel noktalara getirmek için var güçleriyle çalışsınlar, bunu en kutsal görev olarak bilsinler. Të mundohen të japin maksimumin e tyre për të ngritur Kosovën në aspektin ekonomik dhe sosyal. Bizim öğretmenleri olarak sadece isteğimiz budur öğrencilerimizden. Kjo është e vetmja dëshire jona si mësimdhënës i tyre. Ben bu duygularla siz değerli katılımcıları tek tek selamlıyor ve katılmanızdan dolayı her birinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Me këto emocione i përshëndes veç e veç të gjithë pjesëmarrësit dhe ju falenderoj përzemërsisht. Ju falenderit, Zoti Erdem. Thank you, Mr. Erdem. Socializimi në këtë tempull të dijes ka qenë gjithmonë pjesë dhe vazhdon të jetë pjesë e pandashme. Socialization in this school, in this temple of knowledge, becomes a continuous part of our school. Në vazhdim do të ndalemi tek disa nga momentet më të bukura që edhe përshkruajnë atë që quhet përditshmëri e punës shkollore këtu në Mehmet Akif College. Next on, we will be seeing a presentation with videos of these high school years, with the happiest moments of everyday life in our college. Zonja Zotrin, vëmendjen tuaj. Thank you.
Se shkolla aksionjore më mësuves me për filma më po, definitivisht. We are used to such schools in movies only. Jemi shumë pënuar dhe falenderojmë për përkrahjen e parazer te bankën, e cila për 4 vjet rradhës i ka qenë sponsor gjeneral i ceremonisë së maturës. E falenderojmë shumë drejtorin e te bankës Orkun Mungan që ka mbështetur gjithë aktivitetet tona gjatë këtyre viteve. I would like to proudly thank the TE Bank for 4 years in a row, who has been the general sponsor of this great event, graduation ceremony. Mr. Orkan Mungan, thanks a lot. Gjithashtu e falenderoj për përkrahjen e parazer edhe BKT Bankën, që i mundësojnë zënësve tanë të jenë prezent në Olimpiada dhe disa prej tyre sa po i pomë. And our warmest thanking goes for BKTA Bank as well, who has been the sponsorship for the Olympiads as well, to Mr. Suat Albayrak. Ashtu si që edhe dërëndi, ftojmë tashmë në skenë drejtorin e TE Bankës, Orkun Mungan dhe drejtorin e BKT-s Suat Albayrak. We invite on stage TE Bank Director Orkun Mungan Bey and BKTA Director Mr. Suat Albayrak. Natyre e shkolla të trejnë, më lejonin që në këtë moment pra njërës tëftojmë edhe ambasadorën turke në Republikën e Kosovës, në Prishtinë, zonjën Sëngul Ozan, që t'ju ndaj plakat e mirënjohjes. Next on, we invite the ambassador of the Turkish Embassy, Mrs. Sëngul Ozan, for giving plakets and speeches. Thanks and applause for these wonderful people who have supported and assisted Mehmet Akif College through the years on its voyage in education in Kosovo. Natyrisht, fjala është për ambasadorën zonjën Ozan. Sayın Başbakan Taçi, Sayın Kryeministër Zotri Taçi, Sayın Türkiye'den ve Kosova'dan parlamentodan sayın milletvekillerimiz, Të nderuar deputetë nga Turqia dhe nga Kosova, önceki Cumhurbaşkanı Sayın Seçu, Ishe Prezidenti Zotri Sediu, Sayın milletvekili, sayın belediye başkanları, Të nderuar kryetar të komunave, sayın veliler, Të nderuar prindër, ve çok değerli sevgili çocuklarımız, gençler, dhe të dashur nxënës, değerli misafirler, Të nderuar misafir, öncelikle hepinize iyi akşamlar diyorum ve sevgi ve saygıyla hepinizi selamlıyorum efendim. Mirëmbrëma të gjithë ve ju përshëndes me gjithë zemër. Gülistan eğitim kurumları dünyanın her yerinde olduğu gibi Kosova'da da hakikaten eğitim alanında çok önemli, çok değerli hizmetler veren bir kuruluş. Institucionet arsimore të Gülistanit sim barboten ashtu edhe në Kosovë janë duke bërë një punë të madhe, janë duke dhënë kontributin e tyre. Gururla söyleyebiliriz ki Kosova'da pırıl pırıl Kosova'nın geleceğine hizmet eden gençler bu kurumda yetiştiriliyor. Tabii pek çok eğitim kurumunda yetiştiriliyor ama bu kurumdan da pırıl pırıl çok başarılı gençler çıkıyor. Me krenari mund të themi se si në çdo institucion tjetër arsimor këtu në Kosovë, pra edhe nga këto institucioneve janë duke dalë breza të ri të cilët do të ndihmojnë, do të kontribuojnë për Kosovën. Ben bugün mezun olacak 174 gencimizin de Kosova'nın geleceğine hizmet edeceğine yürekten inanıyorum. Unë besoj se edhe këta maturant të cilët do të diplomojnë son të pra që janë gjithsej 174, do të ndihmojnë, kontribuojnë për Kosovën. Mehmet Akif kolejlerinde verilen eğitim ve burada dünya standartlarında verilen eğitim esasen Türkiye ile Kosova arasında, iki dost ve kardeş ülke arasında işbirliğinin en önemli boyutlarından, eğitimdeki en önemli boyutlarından bir tanesi. Veprimtaria e institucioneve arsimore këtu në Arsim është në një mënyrë bashkëpunimi më i mirë në mes të Turqisë dhe Kosovës. Biz bu sebeple Türkiye olarak bütün kurumlarımızla bu kurumları destekliyoruz. Eğitimde verdiği hizmeti destekliyoruz. Turqia i mbështet të gjitha institucionet e veta të cilat kontribuojnë, investojnë në Arsim. Bu kadar gencimize, ailemize, aileye hizmet vermesi için
Kosova hükümetinin bu kurumlara sağladığı destekten dolayı Sayın Taçi'nin şahsında bütün Kosova hükümetine, Sayın Eğitim Bakanı Muya'ya hepsine çok teşekkür ediyorum bu vesileyle. I falenderoj të gjithë shtet të gjithë institucionet shtetërore vendore duke filluar nga zotri Taçi dhe nga zotri ministri Buja për mbështetjen e tyre që i dhan këtyre institucioneve. Hayattaki en değerli varlıkları yani evlatlarını bu okullara teslim eden, onların yetişmesi için bu okullara fedakarlıkla gönderen bütün velilere çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu aşta güvendikleri için. Bu aşta i falenderojmë edhe të gjithë prindrit të cilët kanë besim tek ne dhe i sjellin fëmijët e tyre. Ju falenderoj shumë. Bu sevgili çocuklarımıza da bundan sonraki hayatlarında bugün başarıyla mezun olacaklar. Öncelikle onları tebrik ediyorum. Sevgiyle kucaklıyorum hepsini. Fillimisht i uroj të gjithë maturantët të cilët do të diplomojnë sonte. Bundan sonraki hayatlarında inşallah dünyada hem Kosova'da hem Arnavutluk'ta, Türkiye'de bütün dünyada pek çok üniversitede Kosova'yı güzel bir şekilde temsil edecekler. Başarıyla mezun olacaklar o üniversitelerden. Dhe besoj se këta të ri do të studiojnë si në Kosovë, Turqi dhe mbar vendet të ndryshmet ku do të përfaqësojnë Kosovën me sukses. Ve Sayın Genel Müdürümüzün, Mustafa Hocamızın söylediği gibi Kosova'ya, ana vatanlarına dönüp bu ülkenin geleceğine, parlak geleceğine hizmet edecekler. Ve kendilerinden tek isteğimiz, dileğimiz budur. Dhe si shta dhe drejtori general, zotri Mustafa, që këta të ri të studiojnë jashtë vetëm kur të është puna të kthehen në vend dhe të kontribuojnë për vendin e tyre. Pra kjo është e vetmja dëshire jona. Bide sevgili çocuklarımız, sevgili gençler, lütfen burada kurduğunuz dostlukları, arkadaşlıkları hiç unutmayınız. Dhe ju kisha lutur që mos t'i harrojnë këto miqësi që i kanë këto edhe në tarmën të vazhdojnë miqësinë e tyre. Ayrıca sevgili velilerinizin, sevgili öğretmenlerinizin size verdiği değer ve emekten dolayı onlara her zaman minnet duyun. Onların verdiği emeği hiçbir zaman ziyan etmeyin. Lütfen onlara layık olmaya çalışın bundan sonra da. Ve ju kisha lutur edhe tani tutje me respekti përmendin arsimtarët e tyre dhe mundin e tyre mos t'u shkon kot. Ben son olarak Mehmet Akif Ersoy Kolej Müdürü başta olmak üzere bütün ekibine hem bu tören için hem bu çocuklara verdikleri emekler için çok teşekkür ediyorum gerçekten. Falenderoj për zemërsisht duke filluar nga drejtori i kolegjit Mehmet Akif dhe të gjithë stafin e tyre për një organizim kaq të mirë. Sevgili gençleri yeniden tebrik ediyorum, kutluyorum onları, sevgiyle kucaklıyorum. Allah hep yollarını açık etsin. Her zaman başarılı, mutlu ve sağlıklı olsun. Bu ashtu edhe njëherë i uroj të gjithë maturantit dhe shpreshojmë se do të kenë sukses edhe në të ardhmen, ta kenë gjithmonë rrugën e hapur. Teşekkür ediyorum. Ju faleminderit shumë. Faleminderit Zonja Ozan. Thank you Mrs. Ozan. Now we will continue the atmosphere, the beautiful celebrating atmosphere with a dancing group of students of our school who will be performing a native dance followed by the Albanian motif songs. Atmosfera në bukur festive do të ndezin grupi vajzave të valëve, grupi jonë që do të sjellë vajla ritmike popullore me motiva arbëreshe. Ta ndjekim. Thank you.
së vajzave të shkollës, valën e motive arbreshe briljante. Atmosferën e bukur e festive do të vazhdojmë me ata më meritorët për cilët edhe jemi mbledhur e që gjatë këti viti na ka prezentuar në Olimpiada dhe në eventet të ndryshme, si mbranda ashtu dhe jashtë vendit. Në grupin kombëtar të Kosovës ishin edhe tre nxënësit tanë. Throughout the school year, except for being outstanding students, our students take part in international competitions and international Olympiads. In Kosovo's international team were Doruntina Sulejmani, Bart Raci and Arbana Beluli. E ftojmë në skenë Doruntina Sulejmanin, Bart Racin dhe Arbana Beluli. Let's invite them on stage. Gjithashtu fituese e vendit të dytë, e cila do të përfaqësoj Kosovën në Kolumbia. E kjo është Doruntina Sulejmani, vendi I dytë edhe në Kosovë. The national winner of the second place, which will represent Kosovo in the International Mathematics Olympiad, is Doruntina Sulejmani. Let's wait her on stage. Derisa fituesit të presin, në skenë ftojmë edhe grupin e nxënësve që fituan dy vendet në Kenya të Afrikës. Natyra Gjeravina dhe Erza Kida, vendi I dytë. Rina Bardonici dhe Margjela Shuala, vendi I tretë. Zonja Zotrinë, nduar drugiqët tuaja. We invite the students who won the third and second place in Kenya, which are Natyra Gjeravina dhe Erza Kida, second place, and Rina Bardonici, Margjela Shuala, third place in Kenya in Africa. Për shënuar këtë moment, dojmë në skenë Ministrin e Arsimit dhe Teknologjisë e Shkencës, Zotin Ram Guja. For the speech and to award the students, we invite on stage the Minister of Education, Science and Technology, Mr. Ram Guja. Kuqi, se zonës kërëjisë në shkoj, përshka të obligimeve, të ndëruar deputet të Parlamentit Turk dhe të Parlamentit Kosovës, I ndëruar President Sejdiu, I ndëruar kryetar Buja, të dashur dhe të ndëruar prinder, të dashur dhe të qmuar nxënës. Për mua është nërë dhe privilegjë që sot jam këtu në këtë institucion shkollor prestigjozë, për t'ju uruar për në mjërë ceremoniale, si që po e përnin me ceremoni diplomimin e juaj të kësaj gjeneratët 11, dhe naturisht të suksesi juaj pa dyshim është suksesi Kosovës dhe suksesi mashtit pa dyshim. Dhe këtu shfryzoj rastin që ta falenderoj shumë Republikën e Turqisë për kontributin e saj dhënë për gjithësisht ndërtimit të shtetit Kosovës dhe në veçanti arsimit në Kosovë, dhe duhet ju them që sot përveç që jeni të gëzuar ju të dashur nxënës, prind të juaj jemi të gëzuar edhe ne për faktin e rezultateve tuaja. U tha këtu që 1284 nxënës kanë diplomuar gjerësonte, ose në këtë gjeneratë. Janë 23 universitetet që janë të frekuentuara, ose studentët tanë që janë të regjistruar atje në përbot. Kjo është sukses I madhë. Dhe po ju them që ne të Ministrisë Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë si vjetë kemi përgatitur testin më të lehtë të maturës. E kemi ndanë dy pjesë, në atë profesionalin dhe në të përgjithshmin. Por për juve s'ka asnjë problem dhe nuk është sfidë e përmasave të mëdha, sepse ju jeni përgatitur seriozisht dhe mirë për këtë sfidë. Andaj, po ju them që për të mos e zgjatur shumë, që edhe përkthim nuk ka dhe miqtë tanë se dini po e kuptojnë apo jo, te që pëthem, por urime nga zemra për gjitha sukseset e arritura, suksesen vazhdimësi dhe të pandalshme në rrugën të uj të më pastajme. Falinderit shumë.
Ju falënderit I nderuar zotri Buja. Thank you very much Mr. Buja. Po a kemi ceremoni diplomimi, po atje kemi studentë, studentët, një duart rokitje janë të prit me pa durim momentin e fundit. An applause for all graduates. They will be graduating tonight. Kurse tani në skenë do të ngjiten edhe nxënës të tjerë, të cilët erdhën me çmime të ndryshme nga Turqia. E këta janë Berna Ymeri e Rita Zuna. Now we invite the students who won the International Science Olympiad in Turkey. Vlera Devoli, Fiona Domaniku. Rina Ivazi, Trendelina Buja. Endret Faci, Arber Pacoli, Nezi Ibrahimi. Zonja Zotrin, për të ndarë këto mirënjohje, këto momente, me ne është deputeti I parlamentit turk, Muzaffer Bashkokçu. Mr. Muzaffer Bashkokçu, delegate in Turkey, will be awarding our students. Në duart rokitje tuaja. Under your applause. Dear distinguished guest and dear the other guest, just I'm saying that very proud of you, and especially the students over here, they've succeeded. Evet. Burada çok özel ve güzel bir okulda evlatlarınız, siz değerli aileler, hakikaten çok önemli bir görev yaptınız. Burada bu çocuklarımız en iyi şekilde eğitildi. Këtu në një shkollë kashtëmir, në nivel të lartë, ju prindrit të dashur, I keni sill fëmijët e juaj dhe janë të edukuar në një mënyrë më të mirë. İnanıyoruz ki bu evlatlarımız bundan sonraki yaşamlarında da çok daha büyük başarılar elde edecekler ve bu başarılarla birlikte ülkelerine çok önemli katkılarda bulunacaklar. Besojmë se këta të ri edhe në të ardhmen do të kenë sukses edhe do të kontribuojnë këtij vendi. Çok değerli aileler, bugün en mutlu gününüz sizin. O yüzden sizleri kutluyorum. Öğrencilerimizi kutluyoruz. Daha nice güzel başarılara dilip hepinize en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Dëruar prindër, sonte është nata më e lumtur për ju, më e lumtur për këta maturant dhe ju dëshiroj mirëseardhje dhe kalofshi mirë të gjithë. Ju faleminderit shumë. Ju falënderit I nderuar deputet zoti Bashkokçu. Thank you very much to our delegate from Turkey. Zonja Zotrin, kalojmë edhe tek një moment tjetër I shënuar në këtë ceremoni diplomimi, ndërsa pas pak do ftojmë në skenë edhe kryeministrin e Republikës së Kosovës zotrin Hashim Faqi. We move on to the next moment of our ceremony and later on we will be inviting our prime minister Mr. Hashim Faqi. Do të jetë në skenë për të ndarë shpërblimet dhe për të ndarë kujtimet të paharuara për studentët e arshëm, Can Rushdiu, Ilir Konushevski, Najib Brahimi, Mirjeta Thoaqi, Rina Bisaj, Fationa Fezullahu, Mirlinda Reqica, Onda Mustafa, Lirond Pira, Lorik Berisha edhe Behar Hyseni. I ftojmë në skenë të gjithë, fjala për ju, zoti kryeministër. We invite them all on stage. May the stage be yours, Prime Minister.
Mirëmbrëma të gjithëve. Të nderuar ju nxënës, maturant, pedagog, drejtues të kolegjit, i nderuari president Sidiu, ministër Buja, ministra të tjerë të qeverisë së Kosovës, deputetë të Kuvendit të Republikës së Kosovës, të Turqisë, të nderuar të gjithë ju të pranishëm, më lejoni që në emrin tim, edhe si prind sonte, por edhe si kryeminist, të ju përshëndes të gjithëve dhe të ju uroj sukseset më të mira juve dhe ndihem tepër emocionuar që ndaj këtë gëzim dhe këtë lumturi me ju. Atëherë po vazhdojmë. Është një këndë... As a parent and as well as an honored guest here, I'm very proud to be here tonight and share this happiness with all the guests and especially the graduate students tonight. Nxerja e 11 gjeneratave nga ky kolegj është një mrekulli për Republikën e Kosovës. It is indeed a miracle that these outstanding students are coming out as graduates of this school. Këta nxënës, para se gjithashtash maturantët, do të shpërndahen anë kënd në Universitetin e Prishtinës, fakultetet e ndryshme dhe universitetet më të mira të botës. These students of this school, and especially the tonight's graduates, will be spread in the University of Pristina, universities abroad, everywhere in the world, containing the magic of that this school offers for them. Marrja e njohurive nga ky kolegj është baza e shëndosh për të ardhmen e këtyre maturantëve dhe studentëve të ardhshëm për të rikthyer, për të investuar e punuar për Republikën e Kosovës. It is very fruitful for the country as well that the students of Mehmet Akif College will serve in the communities where they grew up in and come back in Kosovo even more powerful to contribute to the community. Më lejoni nderuar ambasadore, o zonë të ju falenderoj juve personalisht për kontributin tuaj dhe Republikën e Turqisë për mbështetjen që ka japur vazhdimisht Republikës së Kosovës dhe popullit të Kosovës. Let me thank you, Mrs. Ozan, for the continuous help that you've been giving for our country, especially the school, and for your continuous help that you continue to give to the Republic of Kosovo. Edhe një herë urimet më të mira. Suksese. Once again, I wish you luck and happiness. Thank you. Ju faleminderit nderuar kryeministër Thaçi. Zonja e zotrin, gradualisht atë ceremonin, le të themi, protokollare, po e kalojmë. Krejt që ka na duhet, është ju japim një mbështetje atyre që po na presin atje. Studentët dhe studentët e ardhshme. What we need to be doing right now is give a very strong applause to the students who will be graduating tonight. Dhe kjo është momenti që ne u lirojmë hapësirë dhe i ftojmë në skenë. And this is the moment when we give space to our graduates. Don't you worry, child. Mehmet Akif College. We're going to stand together. Give it up. In a happy home, I was a king. I had a golden throne. Those days are gone. Now the memories on the wall. I hear the song. From the places where I was born. Upon that hill across the blue lake, that's where I had my first heartbreak. I saw you on my own day. Upon that hill across the blue lake, that's where I had my first heartbreak. Don't you worry, don't you cry. See heaven's got a plan for you. The paradise for you will always be Kosovo. And you're under and need to put on a mark. Dream the start in our college. These are the moments that we should look for.
song which everyone places high hopes. There was a time I met a girl of a different kind. We ruled the world. I thought I'd never lose her out of sight. We were so young. I think over now. I still hear the songs by the beyond. These are the 170 graduates of this year. Hey, my father said, don't you worry, child. Finally graduate. See, heaven's got a plan for you. Don't you worry now. Nu doar provincia tua aia. For good moments. This is the moment of our time. Po urime për studentët tanë, po këta janë 170 të diplomuarit. Nuk e kam pas letë, as njërin nga antarët e familjes që po qëndrojnë në pjesën tjetër. Mirë po këta janë e ardhme e vendit tonë. Tu e përfshije dhe Lirandën, që sonte është në cilësinë e prezantuesës. Urime Liranda! Ka njësë rrugën këtu në makë, kam pasur shumë dyshime. A do t'ja dalin apo jo? Kjo është momenti që definitivisht shënon shumë, shënon diplomimin e tëre, dhe e nisin një rrugë të re. Nuk keni nevoj për nga kërku falje, nëse keni bërë në i shërqat këtëre viteve të studimëve. It's too late to apologize. 170 të diplomuarit. Let the real celebration continue. Zonja Zotin, faleminderit shumë për këtë atmosferë briljante që na dhuruat. Wow, po këta jo njerëz që kanë investuar në ju, kanë besim plot në ju, e ju jeni ardhmja e këtij vendi. Urime! Të përfshi edhe Lirandë. Zonja Zotin, në vazhdim i kemi edhe tri pika artistike që do të interpretohen nga Flaka Kreljani, nga Hana Cakuli dhe nga Enur Pakashtica. Skena është vetëm e tyre. Let the artistic part of our program continue. Hana Cakuli, Flaka Kreljani and Enur Pakashtica will be performing a College of Songs. Let's hear them. Hana Cakuli vjen pran jush. Let's invite Hana Cakuli.
Mirëmbrëma. Shumurime, gjithve që keni diplomu, faleminderit gjithve që jeni këtu sonte. Merhaba. Hajde me këtë. Mandolina, dolana obo, romo in suzza.
Atmosfera e bukur, ju edhe një, po shumë shpejt do tjetë edhe Floka Kreloani dhe Enur Pakashtica në skenë. Por, në vazhdim, du me pas mirëkuptimin e Plot Qujin. Ka qenë me mu prej fillimit, Lirond Pira, edhe, ajo e meriton me vesh uniformën këtu në prezencë tuaj me Duart Rokitje, Lirond për ty. Jo, po. Kemi pas me prezentu deri në fund, po definitivisht e meriton me qenë në këtë mes. Urime e gëzuar e dashur. Urime edhe për Lirondën, e faleminderit për një punë shkëlqyeshme. Definitivisht ke shkëlqyer. E në vazhdim, Floka Kreloani edhe Enur Pakashtica. E festa vazhdon, mos u largoni, no! Enur, there we go. Hajde shkojmë për të njerë ka putat nal! Qysh? Kujtoju na
më përshëndet Mi falje më spa gëzime je do shkira Ky marak, marak u shkret Thank you.
plegat surella. E zonja zotrin, faleminderit shumë Enur Pakashticës, një duar trokitje për kolegun tuaj. Faleminderit Enurit, Flakës edhe Hana Cakuli. Zonja zotrin. We thank a lot Enur Pakashticës and our two lovely singers. Derisa ishim në prapaskenë, i kemi mysafir special nga Tirana, që janë cirku kombëtar i Shqipërisë. A e dini çka thanë? Do të dalim në skenë ta nxejmë një çik atmosferën. Tonight we are proud to invite the group of acrobats performing artistic acrobations from Tirana, Albania. The stage is yours. Edhe bëhuni gati, shumë shpejt do dilni prap në skenë, po tash me diploma. Një duar trokitje për 170 të diplomuarit tanë.
Faleminderit për cirkun kombëtar nga Shqipnia, nga Tirana më sakt. Zonja e zotrin, është roshi, po, këtu nuk përfundon festa, pasi që tashmë i ftojmë të gjitha klasët, 170 të diplomuar e diplomuarat, që të vinë në skenë. A benzini vendet ka dole, edhe letë bëhet gati 12 o, me kujdestar Adnan Reçber. Edhe, emri i parë që të taftojmë në skenë, është Alban Regja. Amori Anjeva. Arita Deva. Arlinda Limani. Leranda Gjitaku. Dea Durmishi. Delfina Qerkizi. Triljona Hyseni. Edin Murati. Enor Pakashtita. Fiona Domaniku. Ida Fetiu. Katrina Zeka. Kujtim Rizoni. Leart Muqaj. Liridon Syla. Lorana Berisha. Lorit Fazlia. Margarita Rusinovci. Ran Reza. Sevda Gynojnkan. Shumben Halilaj. Shkurta Januzi. Ulbian Hajrullohu. Ves Shavoli. He's got a plan for you. Don't you worry, child. Është ka pjen shina, falni, po këta i kam vajet. E në vazhdim, kujdesarën e 12-ës bëm, Tuba Bicher, Agnesa Dubovci, Alma Bokshi, Andi Bislimi, Ardit Provina, Arnik Regja, Artan Morina, Art Raifi, Besar Gjosha, Blend Dubova, Blerta Nuredini, Durim Kelmendi, Exona Latifi, Erza Kosumi, Festina Ismaili, Gem Veshgi, Natyra Gjaravina, Geme Vezgishi, Natyra Gjaravina, Nita Riza, Redon Majuni, Rina Gjikoli, Rona Kosumi, Rita Deri, Sevime Kalaba, Valdrin Zeqiri, Rita Deri në skin, Zonja Zotrin. Don't you worry, child. Across the hill, across the blue lake. Vetëm krijoni hapësirë edhe për studentë të tjerë të arshëm. Krijoni hapësirë, ju lutëm. Krijoni hapësirë. My father says, Mehmet Ali Sezgin, Alban Makolli. Alban Makolli në skin. Mr. Mehmet Ali Sezgin, Alban Makolli, Albion Gashi, Almarin Ademi, Art Reshani, Kryetar Zotri Adili, Urime e Gzuar, Argent Berisha, Argent Abozi, Drenush Ejupi, Drilon Brahimi, Edis Deva, Endrit Myrtaj, Erdoğan Mikolovci, Erona Bislimi, Etrit Kavaja, Granit Zonaj, Isak Shala, Jakub Kastroti, Labinot Kovraçani, Dik Emini, Qëndresa Lushtaku, Rineta Bislimi, Valent Ademi, Azemi, Valent Azemi, Vanessa Pëfqeli, Vedat Kalisi, Venera Hoxha, Vesa Kuqi, Vjolta Latifi, edhe Vjolta Latifi në skenë. Avokate Urime, Zonja Vizdani. Vetëm krijojmë hapësirë, krijojmë hapësirë edhe për të diplomuar e tjerë. E këta janë studentët e së nesërmës. These are the students of tomorrow. Kjo është aseti i arshëm i Republikës Kosovës, gëzuar. Thank you.
kur e nisën rrugën kam pas shumë pengesa për para, por ja ku janë tashmë në skenë, të diplomuar më në fund, 170 të diplomuar i diplomuarat në Mehmet Akif College. This is the class of 2013. This is the 11th generation of Mehmet Akif College. Në vazhdim, është e gatshme kujdestare. Faleminderit shumë kujdestare. Komplimente për punën që keni bërë. Hatifete Raci. Ftojmë në skenë Adea Gjigolli. Adea Karakoshi. Anda Mustafa. Andi Haziu. Artin Zeynullahu. Ariana Zhezi. Arti Gjyshinca. Aurora Arifi. Bonart Ajvazi. Vora Duli. Dren Krasnici. Emblema Zeziraj. Ernest Hajdini. Fjondi Zerkini. Jehona Gashi. Jonida Zema. Lek Sadiku. Birak Goga. Lirand Pira që është këtu me mua, një duart rogitje, është gjë Liranda. Po vazhdojmë punën, Lorik Lonçari. Gjyra Palaska. Meriton Cana. Qëndrim Uka. Robert Ejupi. Vesa Henti. O urime Donat, urime Lola, gëzuar për Vesën. Ylli Alaj në skenë. Bravo e të mdejt atë. Ja dhe kujdesar jam, hati vete Raci duke ndarë tashmë atë që do të mbetet kujtim ose një nga kujtimet e 170 të diplomuarve, e që nesër vazhdojnë me sfida të reja. Vesa. Ari ku je Ari, urime. Let bëhet gati 12-a e. A jeni gati a ju? Dura vej, dura vej. Urime Liran. Zonja e zotrin, tash më ftojmë në skendë kujdestarën Sevgi Genç. Në nduar trokitje tuaja Berna Ymeri. Gjendi Saatia. Prikena Sejdiu. Dardan Kameri. Denis Qibukqiu. Djedon Gjiha. Egzona Morina. Ema Këpuska. Endret Abdyli. Engel Koti. Erita Zuna. Fationa Fezullahu. Gendion Ratkoceri. Hana Tahiri. Jon Majuni. Mensur Latije. Mirjeta Thaci. Mirinda Rezita. Rina Bicaj. Shefke Kameri. Taulant Krasnici. Fesar Sylla. Fesar ku je? Fesar Sylla urime këzuar. Trina Binaku. Lera Devolit. Ylber Behapi. Yldrat Koteri. Aurime Gzuar. Sevgi Genç është kujdestarja që tash më po i ndon këto plaka. Le të krijojmë hapësirë për të diplomuarit tjerë, le të krijojmë hapësirë.
çfarë ndjenjë është me qenë diplomu vetëm me një bërtim më të madh në jetë? Çfarë ndjenjë është me qenë diplomu? Kemira! Kujdestarja Hajrie Krasniqi tashmë do të jetë në skenë bashkë me Alaudin Berishën, Arber Robertinca, Beg Likaj, Vind Rezipi, Ledar Bajraktari, Lenar Humoli, Blerton Rustemi, Dorundin Zogaj, Erblim Birinjiku, Erdonita Humoli, Erza Kida, Faton Jashori, Fisnik Uka, Gris Krasnici, Hana Beselica, Hanife Vidan Ademaj, Korab Osmani, Mirjeta Fazliu, Mirjeta Musliu, Premtim Zenullahu, Raimonda Borovci, Rina Ajvozi. Le të krijojmë hapësirë për Sabërxhan Kamberin, urime. Hajde Trëndelim, Trëndelim Buja, Viola Aliaj, gëzuare urime. Ja dhe kujdestarja Krasniqi, derisa ndonë këto plaka. E mrekullueshme, kjo ka qenë kujdestarja jonë. Faleminderit shumë kujdestare, për shëndetje për te. Faleminderit kryesore. Zonja Zotrin, krijojmë hapësirë në këtë skenë, krijojmë hapësirë edhe pak, pasi kemi edhe të ftuar tjerë. Le të krijojmë hapësirë. Bëhuni gati, vishte këndojmë pak refrenin. It's my life është kënga me cilën do ta përmbyllim ceremoninë. It's my life. Bëhuni gati për ISP, që ju dëshiroj mirë së ardhje, një duar drogitje për Aziz Kokten, që ka qenë edhe kujdestari klasës, Albin Pantina, vjeni pari në skenë, Anita Latife, Dafina Ukaj, Dorundina Bërbatovci, Dren Kryeziu, Erona Hasani, Artan Tunç, Erza Ajvazi, Ertan Tunç, Erza Recepi, Festina Goshi, Fidan Islami, Jeta Reza, Jeton Mularama, Kondor Maljoku, Marciana Zubaku, Rinar Lutfiu, edhe Rinori në skin. Ndërsa kujdestari klasës Aziz Kokten tashmë është duke e bërë ndarjen e plakave, që do të mbetet kujtimi për jetëshëm. Po natyrisht këtu nuk përfundon asgjë, është një sfidë e kaluar. Tash më jeni diplomuar, po urime më, hej! Po bravo! Edhe, çfarë ndjenje e ke që ju diplomu, a nonën tjetër, këta që ja u kanë mundësu diplomimin, shi. Na, po një duar drogitje për 170 të diplomuarit, e ju jeni ata të vërtetit, urime! Skena është dhe për ty, bashkoju kolegëve e kolegëve. Zonja e zotrin, kjo është momenti. Get ready! Do numrojmë deri në 10, natyrisht, mbrapsht, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, it's my life! Kujon kapelat, po gjuni kapelat, s'ka ju duen, gjuni! A e një gati a ju, qësë bashku! It's my life. It's now or never. I ain't gonna
shkolla e gjurime të ndëruar studentë, e studentë të ardhme. Yeah, your way. Kjo është fotografia e jetës tuaj. Gëzuar, Sonja Zotrin, në vazhdim, muzika, let ndalet muzika për pak sekonda. Okej, okay. Leoni në vazhdim, ai ka qenë në mesin tuaj. Emri ti është Ron Regja dhe është studenti më i miri MAK-ut. Roni, ku je Roni? Roni Regja. Roni, me një mesaj të Ronit. Roni tash më ka burt për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Roni, zonja zotrinë, të ndëruar kolege e kolege, me mesajin e Ronit edhe do të përmbyllim këtë mbrojmje fantastike. Roni. Mr. President. Dear graduates, parents, teachers, school board members, relatives, friends, and distinguished guests, thank you for coming tonight as we celebrate our past achievements and anticipate what lies ahead. I feel sincerely honored and privileged to stand here in front of you as this generation's golden student. But I represent every student here, as we have all worked very hard during our wonderful high school years. I'm thankful that I had the ability to further my education and achieve my goals here in Mehmet Akif College. But of course, none of this would be possible without the love and support of my family, my teachers, and 12A, the best class ever! So please, allow me to thank you from the very depth of my heart for everything you did for me. Now, we all may have different ideas about the future and what our role will be. But one thing I know for certain is that we each have our own unique gifts and abilities and a God-given purpose for our lives. And I believe that all of us can achieve our dreams if we work hard and truly trust in ourselves. Fellow classmates, tonight we prove that the class of 2013 can accomplish whatever we want to. And it doesn't end with 2013. In fact, it's just the beginning. So, I sail and accomplish even more than we ever imagined. Një duar drogigje për Ron Regjën. E, now, për pak sekonda, zonja zotrin, pa fuqin e femrës, nuk ka kur gjon këtë botë. Qëtë? Po shumë e vërtet. Më lëri të ftoj pra njësh nga ISP-ja, Marciana Zubaku, studentja më e mirë e ISP-s, ta marrë fjallën dhe një mesazh nga ana e saj. Shfrytëzoj edhe një herë rastin, t'ju uroj gjithë shokëve dhe shoqeve të mia,
si dhe profesorve gjithsesi, sukses në rrugtimin e tyre të mëtejshëm, si dhe ti falenderoj që i bën këto 3 vite, 3 vite të më të mira të jetës time. Edhe një herë, përshëndes klasën time më të mirë 12 anë, ju dua! It's my life! Këtu edhe përmbyllim ceremoninë, gëzuar e urime 107 jetë të diplomuarve tanë. Cheers!